bashkëpunëtorit tim, mikut tim, Zamir Jakubi, me cilin sonë të prezentona me një kangë hajt të apim një kafe, japim mirë njoje në emër të bordit drejtues të qendrës artit dhe kulturës shqiptare, me firmën e Margarita Gjepes në Erikombit dhe Minjela Koretës, mjeshtër i malë. Ju falenderoj për vlerësimin, ju uroj gjithë këngëtarëve dhe miqve të mi suksese një sezon sa më i bukur.